Për shëndetit e gjithë dhe mirë se erdhën në një tjetër video në kanalin tim. Sot kam vendosur t'ju marr me vete ndërkohë që unë bëhem gati. Jemi në ditën e fundit, në orët e fundit të karantinës, kështu që kam nevojë të rregullohem edhe pastaj të dalim më në fund. Dhe mendova që t'ju tregoj edhe juve se si unë bëhem gati, se si unë bëj make-upin edhe pastaj kur të dal në momentin që të shënoj ora 4. Tani është ora 1 edhe na duhen edhe 3 orë që të dalim. Sepse në orën 4 kemi hyrë kur kemi ardhur ditën e partë karantini, se në orën 4 duhet dalim, pra na zerohet aplikacionit të cilin na e kanë vendosur, edhe na duhet që t'ikim pastaj në një qendër mjekësore që të heqim bryzëbikët që mbajmë në dorë. Para se ta fillojmë, dua t'ju tregoj që unë nuk jam një make-up artist, nuk jam as një vajzë që e ka dashur shumë make-upin në jetën e saj. Më sakt, kur unë e kam dashur make-upin ose kur unë doja të bëja një laps të zi apo të lyoja buzët, ka qenë periudha e gjimnazit, por prindrit nuk më lejonin shumë. Edhe atëherë kur unë doja nuk e bëja dot, tani kur u rita pata shumë probleme me lëkurën. Dhe sa më shumë probleme me lëkurën që ti ke, aq më shumë nis të informohesh, nis të kuptosh se kush janë shkaqet e problemeve që ti ke. Futesh në burime të ndryshme në internet, në forume ku njerëz të ndryshëm flasin për të njëjtin problem që ke edhe ti, tregojnë eksperiencat e tyre, apo shikon edhe video të ndryshme në YouTube, persona që e kanë kaluar këtë gjë, por edhe tregojnë produktet që kanë përdorur gjatë gjithë eksperiencës tyre me aknet. Dhe duke i parë të gjitha këto informacione, nuk isha shumë dëshirë të bëja make-up, por përpiqesha që fytyra ta mbaja sa më pastër në mënyrë që të mos kisha probleme në ditët në vazhdim. Sigurisht që kjo gjë varet nga lëkura që një person ka. Unë lëkurën e kam shumë sensitive edhe përpiqem të kujdesem shumë, ndaj nuk bëj shumë make-up, por mendoj që edhe shumë make-up nuk më shkon. Ju do të shikoni në ditën në vazhdim, do të zbuloj diçka tani që unë do të bëj make-up arab sërish. Dhe do të shikoni që mua make-upi rënd nuk më shkon, kështu që sot do t'ju tregoj thjesht si e bëj unë make-upin gjatë ditës. E nisa ta bëj këtë gjë, vendosa make-upin dhe pashë kisha filmuar turbull, kështu që unë tani e kam vendosur make-upin edhe do të vazhdoj me hapat e tjerë. Në një em gjithmonë miksoj një make-up të Dior edhe një make-up të not, që njëri është pak më i errët edhe tjetri është pak më i zbardhur, për të arritur ngjyrën e lëkurës time, sepse gjithmonë kur kam bler make-up asnjëherë nuk e kam goditur ngjyrën, nuk e di pse ose të paktën kështu më duket mua. Këtë gjë bëra edhe sot, edhe e kam vendosur në fytyrë, nuk para vendos shumë make-up, sepse nuk dua si që ta është ti blokoj poret e lëkurës, dua që make-upi tjetë i bukur, po tjetë edhe i letë. Ndërko që bëj make-upin edhe flasim pak, unë tani hapi dytë që do të bëj do të merem pak me vetuat. Vetuat nuk e di pse po janë gjëja më e vështirë. Unë tani që isha në Shqipëri kisha shumë dëshirë t'i bëja microblading, mendoj se kështu quhet, nëse e kam shqiptuar mirë, dhe nuk ma sugjeruan shumë persona, ma di kisha edhe frikë duke qenë se konsideroj dhe si një tatuazh i vetullës, edhe thash ok, nuk jam gati ta bëj këtë gjë, më mirë përpiqem vetë në shtëpi duke i mbushur me një pomadë të vogël, siç është kjo këtu. Mendoj që me vetullat jam okay. Ndërkohë që unë bëj hapat e tjerë, lidhur me make-upin tim, mund edhe t'ju tregoj se çfarë kemi bërë ne këto 14 ditë karantinë, që kanë qenë ndoshta 14 ditë shumë të nevojshme për mua edhe për Mauricion, jam e sigurt. Ndoshta sepse vera vërtet të lodh, është një periudhë ku ti je shumë aktiv nga mëngjesi deri në darkë, dita është shumë e gjatë. Në këto 14 ditë un kam parë më shumë filma se ç'kam parë gjithë jetës time, edhe sidomos seriale. Ju a thash edhe në vitin e kaluar që seriali që mua më pëlqeu më shumë ishte Emily in Paris, edhe që më la kështu si një vajzë ndrimtare. Në këto momente po konturoj pak këto pjesët anësore të ballit. Ashtu si që keni parë në Instagram, gjatë kësaj periudhe të karantinës, që do të vazhdoj edhe pas karantinës, unë kam rifiluar të studioj, po studioj lidhur me një gjë shumë bukur që kam dëshirën të ndryshoj në jetën time, për momentin nuk do t'ju a them, si duke deri tani. Në karantinë edhe kemi gatuar, kemi bërë gatime të ndryshme, kemi ngrënë ndaj sa nuk ka, por nëse e mbani mend ju, në mars unë edhe Eva filluam palestrën për herë të parë në jetën tonë, edhe as dy ditë
shteti ndori urdhrin që për shkak të Covid duhet të mbyllen edhe palestrat, edhe ne na mbetën edhe lekët që paguam për 3 muaj, por edhe vetë mbetëm pa palestër. E kishim marrë me shumë qef edhe zell, kështu që tani që jemi rikthyer, ne i kemi ato 3 muajt e paguar dhe do të rikthehemi sepse edhe palestrat janë hapur. Sapo të dalim nesër, do shkojmë drejt te palestra dhe do interesohemi që ta rifillojmë. Një gjë shumë e mirë kjo, që mezi po pres që ta bëjmë. Tani do filloj të luaj pak sy, do të përdor një paletë të Huda Beauty. Këtë paletën e kam bërë fix një vit më parë. Ka bërë vitin dhe nuk është harxuar asnjëra, siç mund ta shikoni. Duket sa shumë i përdorun tualetet e mia. Ndërkohë që luaj syt, do i përgjigjem një nga pyetjeve që u keni bërë më shpesh në videon e kaluar dhe më keni shkruar edhe mesazh në Instagram që kush ju a bën pazarin, me çfarë ushqeheni, ndërkohë që nuk dini dot nga shtëpia. Edhe vërtet kisha haruar t'ju tregoja këtë përgjigje. Ne këtu kemi disa miq shqiptar, jo shumë, dy. Janë dy kolegë të Mauricios, edhe ata na kanë ndihmuar për sa i përket ushqimeve, por nëse nuk do të ishin ata, besoj se dikush nga puna e Mauricios do ishte përgjegjës për këtë pjesë. Tani unë mendoj se ka që është mjaftueshëm edhe për syt. E keni vërë që unë i kam shumë qejf që ti bëj syt gjyrë rozë të lehtë, por edhe në vishnje. Tani unë kur nuk lyej buzët, jam si një njeri i vdekur. Është që do lyej direkt buzët, pastaj do vazhdoj me hapat e tjerë. Shikoni çfarë ndryshimi kam kur luaj pak buzët. Tani do vendos një concealer. Concealeri është i Catrice. Unë nuk para përdor shumë concealer, por sot do ta vendos nëse po bëj video. Tani do t'i jap vetëm pak ngjyrë pjeshtë të faqeve. Do përdor një palet blushi nga Only Beauty. E kam marrë këtu në Oman edhe këtu e kisha lënë. Shumë pak do t'i bëj faqet. Okej, okay. Është okej tani. Unë do të vendos edhe rimelin, se kisha haruar rimelin. Unë asnjëherë në sy nuk përdor penel, e vetme gjë që përdor është rimeli dhe ndonjëherë pak laps të zi, po sot unë do ta vendos. Okej, okay, ky është make-upi, këto ishin të gjitha hapat që unë vjet... Okej. Okay. E marr pastaj. Këto ishin të gjitha hapat që unë ndjek për të bërë një make-up pak më të ngarkuar se zakonisht edhe për t'i dedikuar pak më shumë kohë vetes time. Nëse ju pëlqejnë video të tilla, më shkruani më poshtë dhe sigurisht që do të bëj më shumë video si kjo, më shumë video për flokët, edhe për kujdesin e lëkurës. Tani po ngrihem nga këtu edhe do t'ju marr me vete t'ju tregoj se çfarë ka ardhur sot. Nëse e keni gjetur pa ju treguar unë, më shkruani poshtë në komente, po ju jap një ndihmë. Ishte gjëja e parë që do të bënim sapo të mbaron të karantina, qëfar do të merim ne, atë do të qëkem të shikojmë tani. Po në fund kemi dalë që ka shumë ndjesi e bukur, ndjem si kur kam dalë nga burgu, po tani do të tregojmë të bukuroshe këtu që na erdi sot. E të shikojmë njërë, asu nuk e kam parë, tani do të shikojmë me juve, sepse nuk zbrisim do të atakonim atë personin për shkak të karantinës. Wow, është kafe branda! Ako ma është me qese! Ja heq të? Kisha. Ta ndize, punon as punon. Ska, nuk ka kështu. Jo, ska kështu të qeqë. Shmërkutan. Shty prena. Wow. Shty pjera do butonat lartë që janë? Kështë janë butonat lartë? Lartë, lartë, lartë. Nuk kam dhëtë, o, shumë vëllë. Ha, shty pej një nga ata. Ha, shty. Wow, hape të gjitha! Përshë edhe këtu me qesën. Okej, okay, mos t'ja ishtë tani, a e që pastaj? Kisha. E ta për të gjirëm. Hajde. Ne hypëm lartë sepse unë i kisha arruar fare po fare që patenta ime ka skaduar edhe nuk mund të jap dot makinës. Kështu që po presim dikët vit në marri dhe të shkojmë në një qendër mjekësore këtu afër që të heqim këto orat nga dora, orat me qip edhe të çlirohemi një herë mirë sepse orari i karantinës na ka mbaruar edhe katë me diçi ka mbaruar në këto momente. Tani para se ta mbyll këtë video doja t'ju thoja që ne makinat këtu nuk i blejmë me lekët tona, ne i marrim
me qëra. Edhe këtu çmimet janë shumë kira edhe ekonomike dhe mund të marrim edhe makinat bukura ndryshe nga që mund të bëjmë në Shqipëri apo në një vënd tjetër të Europës. Uroj shumë që kjo video të këtë pëlqyër. Nëse vërtet ju ka pëlqyër, mos harroni të bëni një like në këtë video, një koment më poshtë, edhe mos harroni gjën më të rëndësishme, një subscribe në kanalin tim, sepse vërtet më motivoni edhe më ndihmoni për videot e tjera në vazhdim. Edhe faleminderit që keni qenë deri në këtë moment me mua në video. Unë ju jap shumë dashuri edhe bashkë do të jemi në videon tjetër. Pafshim.